Rrëzimi i avionit në Alpet e Zvicrës, 20 viktima. Një aeroplan i tipit të vjetër është ndeshur me shpejtësi të madhe në Alpet e Zvicrës duke lënë të vdekur 20 persona. Zona e Alpeve të Zvicrës është shumë e njohur për skiusit dhe për ngjitje të melitar. 11 meshkuj dhe 9 femra mbetën të vrarë pas goditjes së aeroplanit në Alpe në lartësi prej 2540 metra mbi nivelin e ujit. Policia nuk dha informata më të hollësishme në lidhje me ngjarjen.